Komenti kaptinës Haxh, libri i shkruar nga autori Shefqet Krasniki. Surja Haxh është surja e 22 sipas renditjes në Kur'an, por e 105 sipas radhitjes së shpalljes. Ajo ka 78 ajete, 1291 fjalë dhe 5075 shkronja. Kjo kaptin është shpallur në Medinë dhe parashtron disa çështje nga lëmi dispozitave të sheriatit islam, mirë po edhe çështjen e besimit në një Zot, çështjen e ringjalljes, të përgjegjësisë për veprat e bëra, parashtron edhe disa momente të ditës së Kiametit. Nga dispozitat e sheriatit, kjo kaptin vën në pa çështjen e lejimit të luftës së muslimanëve kundër jo besimtarëve, çështjen e Haxhit, një prej 5 kushteve të Islamit dhe çështjen e Kurbanit. Në këtë kaptin shtjellohet edhe çështja e lejimit të muslimanëve për luftë, që është rasti i parë gjatë shpalljes së Kuranit. Madje përmendjen edhe vendet e shkatëruara të zullumqtarëve si shenjë për kujtimin ndaj ligjit të Zotit, që mbretëroi në këtë ekzistencë. Për të mësuar më shumë rreth këtij libri, porositeni tani në faqen free.swiss ose në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.